Sot, lutu për mes fjales, me David Plat. Fjallet e urta, kapitulli 26, vargu një mbëdhjet thot. Ashtu si një qenë kthehet në të vjelat e ti, kështu budalaj e përsërit budalalokun e ti. Ledzoj këtë dhe mendoj për të gjitha herët që kam bërë diçka të marë, jo të menqur dhe pasaj jam këthyër dhe kam bërë të njëtën që përsëri. Madhje ndonjëherë kam përsëritur vazhdimisht dhe kam kuptuar se jam si një qenë që kthehet në të vjedhat e ti. Ju mendoni se kam mësuar. Ma merr mendja se nuk jam i vetmi që duket se e ka gjetur veten duke mësuar vazhdimisht e vazhdimisht. Kjo fjalë e urtë është një kujtesë e mirë, që kur ta kuptojmë këtë, ne të ndalim dhe të kërkojmë Perëndis të na të kuptojmë marrëzin ton dhe të mos i kthehemi më ma asaj marrëzie si qeni që kthehet në të vjellat e tij. Kjo është një gjë që e shohim vazhdimisht në shkrimë. Ju mendoni për gjithë këshillat nga Perëndia për njerëzit e tij, që ata të kujtojnë se sa i kushtueshëm është mëkati dhe të mos i kthehen më atij. Ne jemi shumë të prirur që të harrojmë se sa marrzi mund të jetë kjo apo ajo gjë. Kështu që kemi nevojë për kujtesë të vazhdueshme dhe kemi nevojë që Perëndia të na ndihmojë për këtë. Perëndia Në rëfejmë se jemi njërës të marë që bëjmë gjërat të mara, dhe nuk duham të vazhdojmë të këthejmë i tek marëzit që bëjmë. Ne lutemi o përëndi që ti të nëndimosh të kujtojmë hirin tëndë që mbulon budala lëkun tonë. Nëndimo të kujtojmë kostën e mëkatit, sa herë që bëjmë diçka, apo themi diçka që nuk është e menqur. Nëndimo të kujtojmë pasojat e ati mëkati dhe nëndimo të largohemi prej ti sa heri që përbalemi për sërime të. Zot, në ndimot mos i këthejmi të vjelave tona. Leta themi kështu, në ndimot mësojmë, në ndimot rritemi në urtësi, që të mos këthejmi sërish më të mëkati dhe marëzia. Në ndimot të largohemi për e mëkatit, të vim drejteje dhe të përjetojmë drejtësi dhe përëndin. Ne kemi nevoj për hirin tëndë, që të largohemi nga mëkati dhe nga marëzia gjdo ditë veçanërisht nga ato mëkate që na kanë sjell një herë lëndim dhe shkatërrim. Na ndihmo. Perëndite ecim në drejtësinë që bazohet tek mësimet që kemi marrë nga marrëzitë e mëparshme. Në emër të Jezusit, ne lutemi. Amen.